Sa divorce u shënuan në zyrën tuaj të jende civile dhe 2024, a keni patur divorce? Po, tani në krasim me qa është bërë, më përpara normal që edhe janë shtuar, po dhe shumë statistikat sakta s'kemi, se ato bëndë divorce janë shtekshin, se shumica i kim jashtë, edhe divorcojnë ande. Kurse këtu Shqipëri, për vitin 2023 ka pasur rreth 60 divorce për tërë vitin. Po 2024? Për 2024, për këto periudhë që jemi tani, 4 muaj sa jemi 3 muaj që. As 10 nuk janë.